Rusia ka grumbulluar rreth 70% të kapacitetit të nevojshëm ushtarak për një pushtim të plotë të Ukrainës javët në vijim. Këtë e bën të ditur zyrtar amerikan sipas të cilve terreni pritet të ngrihet dhe ngurtësohet nga mesi i shkurtit, duke i dhënë mundësi Moskës të dislokojë më shumë pajisje të rënda deri në fund të marsit. Rusia ka pozicionuar më shumë se 100 mijë trupa pranë kufive me Ukrainën, por mohon pretendimet se po përgatit një sulm. Zyrtarët amerikanë që mbështeten në informacionet e inteligjencës paralajmëruan se pushtimi i mundshëm i Ukrainës nga Rusia mund të shkaktojë deri në 50 mijë viktima. Ata vlerësojnë gjithashtu se në rastin e një sulmi, Kievi do të pushtojë brenda pak ditësh, ndërsa do të nxitej një krizë refugjatësh në Europë me miliona njerëz që do të largoheshin nga vendi. Sa kaq trupat e para amerikane shtesë mbërritën në Poloni të shtunën, pjesë e kontingjentit që Shtetet e Bashkuara po dërgojnë në vend për të forcuar mbrojtje në kaun lindor të aleancës. Grupi i parë zbërkoi në qytetin e Resov në juglinje të vendit. Administrata Biden njoftoi pak ditë më parë se do dërgojë afërsisht 3000 trupa shtesë në Europën lindore.